Janë më shumë se 4.000 hektar toka të përmbytura. Alarmi po bje për qytetin, pasi ujë po rëthon shkodrën. Nuk kemi parë ndonjë qeveritarë, nuk kemi dëgjuar ndonjë vendim për të lëtsuar këtë gjendje. Asë një. Në vend të menagjimit të situatës, qeveria ka ndërmen të vjedhë. Më konkretisht, Keshik ka braktisur dëtyren. Në vend të menagjoj prurit e ujit në hidrocentrale, meret me tendera rrugësh si shihet në këtë dokument, kesh ka prioritet të hedh asfalt në rrugën e komanit. Janë plot 2.5 miljard lek të reja që kesh investon në këtë projekt në shkelje të plot të ligjit, ndërsa në në shkodra në të në uj dhe shkodra rezikon të përmbytet. Edirama duhet të shpalë me njëherë gjendje në fatkecis në tërore. A e nuk duhet të thëllojë ako me më shumë dhe në koristë të shkodranve, dështimin e ti të djeqarë. Me 25 pril, qytetarët e shkodrës do të mbajnë mend këtë ditë të vështirë, kur u braktisën pëllëtsish nga edirama dhe të deleguarit e ti në shkodrë. Shkodra dhe Shqipëria ka 8 vjetë në baltë me diramen. Ka ardhur koha të ndryshojmë. Me 25 pril, rama do të humbë dhe do të fitoj shkodra dhe Shqipëria. Nishte zoti Elidon Bushati, po fliste për situatën problematike për shkak të shirave edhe për mbytjet që ka shkaktuar atje, ndërko shkojmë në Elbasan, në shirë.